Në mes tuaj kam qëndruar, e jam duke përvëlluar, që tua pakës drit, natën tua bëj dit. Këto jam vargje që një gjdo kush nga ne, është poeti madh komtar në im frashëri, i cili për mes vargjeve të ti, nuk reshti të shprej dashurin e madhe për kombin shqiptar. Instituti kërkimor ndërkombëtar në infrashëri në Prishtinë, në krye me drejtoreshën e këtij instituti, zonjën Iqbale Huduti, organizoi evenimentin kulturor, performancën artistike letrare nga artisti tradicional, etnomuzikologu Enris Çinami. Zotri Çinami u shprehi lumtur që ndodhet në Kosovë. Si që tha dhe ju, kam pasur fatin të vi disa herë në Kosovë. Besoj se çdo herë është një herë e parë, sepse kur e kalojmë atë traumën e kufirit, e kuptojmë që vinë në atë dhëun tonë, në vatanin tonë. Është një emocion i papërshkueshëm, aq më tepër që qyteti i parë që na pret është Prizreni, qyteti që bashkon gjithë shqiptarët. Dhe çdo moment në Kosovë është një rikthim në nostalgjinë e vetvetes. Jemi gjithmonë shumë të emocionuar kur vim në Kosovë dhe çdo herë ka surpriza të bukura si kjo e sotme. Mes tjerash, ai u shpreh se qëllimi i këtij evenimenti është që veprat e poetit kombëtar në infrashëri të njihen edhe për publikun e huaj europian. Qëllimi modest sigurisht i këtij aktiviteti është që vepra e poetit ton kombëtar në infrashëri të njihet dhe për publikun e huaj evropian dhe në rastin konkret për publikun i cili flet gjuhën frëngë, qoftë në Francë, qoftë në Belgjikë, qoftë në Zvicër ose në Kanada, po dhe për gjithë njerëzit që e njohin frëngjishtën si dhe këtu në Kosovë. Kam menduar që poeti ynë kombëtar Nain Frashi është një poet i jashtëzakonshëm, shumë dimensional dhe ka qenë një ëndër në sirtar për vitesh që doja që poezitë e tij të vinin në gjuhën frëngë. Dhe shqyrë Zotit që erdi kjo ditë që ky qëllim u realizua sot. C'est le feu qui enflamme les cieux et ne cesse de se consumer. Le soleil et les étoiles radieux, créés par Dieu, le vrai. Afrona urtësin e mërgona djallëzin, iqna nga makutërin. Recitimi i poezive është pjesa kryesore e këtij evenimenti, si dhe në pjesën e dytë do të ketë performancë artistike me kompozimet e artistit tradicional. Evenimenti është konceptuar në dy pjesë. Pjesa e parë do të jetë një pjesë ku do recitohen disa nga poezitë e infrashit në shqip dhe në frëngjisht. Do të mundohem të shpjegoj pse i kam zgjedhur këto poezi, çfarë ato përfaqësojnë dhe se si Nain Frashri më ka folur në mënyrë sigurisht metaforike për të zgjedhur këto 12 poezi. Ndërsa pjesa e dytë, mbas një koktejl, do të jetë pjesa, të themi, një performance modeste, artistike, ku do të kompozoj, do të luaj disa kompozime të mia të bazuar tek poemat e Nain Frashit, si dhe një poem e Rumiut, të cilin Nain Frashi e njihte shumë mirë, që do ta këndoj persisht. Artisti jeton dhe vepron në Paris të Francës dhe ai sa herë bën udhëtimet e tij për evente të ndryshme, natyrisht që e shoqëron edhe instrumenti i tij muzikor, sharkia. Edhe kësa here nuk ishte se si të mungonte. Faktikisht dhe francezët në avion thanë që është kjo se shumë interesante. Është gjithmonë një kureshtje, sepse nuk e presin që të vishë nga përëndimi me instrumenta të vjetër, që edhe këtu vështirë të gjenë. Besoj dhe shpresoj shumë që instrumentit jetë një sebeb, kur themi ne, që t'i sjellë publikut shqiptar, por jo vetëm, dëshirën për ta njohur më mirë traditën tonë, për ta bërë sa më aktuale, për të qenë në kohë moderne, ama me shpirtin tradicional. Dhe jam i bindur që nuk ka shtet më tepër në Ballkan që e ka këtë mision hynor se Kosova. Sepse Kosova, më shumë se çdo tref tjetër, ka ruajtur, ajsa e ka ruajtur sigurisht, me gjithë vështirësitë që ka pasur, traditën, folklorin,
këngët, valet dhe ne modestisht e kemi munduar ta ruajmë dhe ne këtë mënyrë, në mënyrën tonë, dhe fakti që vim në një publik shqip folës dhe shqip dëgjues është një përgjegjësi shumë e madhe, por shpresoj t'ia kalojmë sa më mirë. Poezit e poetit kombëtar Naim Frashëri janë të shumta dhe secila më e bukur se tjetra. Në këtë eveniment ishin parapar performimi i 12 poezive të përkthyer në gjuhën frënge. Por sa ishte vështirë që të zgjidhen pikërisht 12 poezi? Po, shumë pyetje e mirë. Në të vërtetë poezit nuk kanë qenë shumë vështirë për t'u zgjedhur, sepse me të vërtetën për shumë fjalët e Qiririt kam 35 vite që lexoj, domethënë ditë natë. Poezi të tjera që i kam zbuluar më vonë si poezia e fyllit, më është dukur aq shumë e natyrshme si poezi, sepse e kam kuptuar që është poezi universale, saqë sikur ta kisha njohur prej vitesh. Ajo që kam dashur të bëj më shumë, po nuk mund ta bëj saç duhet, është përkthimi i Qerbelas. Qerbela është një vepër madhore në Frashë, e cila është një vepër unike në rrafshin evropian. Asnjë shkrimtar evropian, me sa di unë, nuk ka shkruar një tematikë të tillë. Është vepër shumë e vështirë për të përkthyer. Unë kam gjetur vetëm dy fragmente shumë të shkurtra, por shpresoj që në një ndoshta takim tjetër të kem mundësi ta përkthej edhe pjesë të tjera. Bashkëpunimi me drejtoreshën e Institutit Kërkimor Ndërkombëtar Naim Frashëri në Prishtinë me drejtoreshën Iqbale Huduti bëri që ky eveniment të jep jetë dhe freski poezive të poetit të madh kombëtar. Zotri Qinami tregon se si erdhi drejtë bashkëpunimi me zonjën Huduti. As vetë nuk e di si ka ndodhur, sepse ka ndodhur në një mënyrë aq të natyrshme dhe aq të pabesueshme, sa që them si ka mundësi që nuk e kemi bërë më përpara këtë gjë. Edhe unë vetë para disa, themi disa muajsh, ndoshta 6 muajsh, nuk e dija që kishte një institut kërkimor ndërkombëtar Naim Frashëri. Kur mora vesh që ai është në Prishtinë, fillimisht ishte një farë, të themi një farë çudie dhe një farë habie, se thash pse nuk është në Tiranë. Por aty e kuptova. Ajo që u thash parë është që Kosova ka një mision për të ruajtur traditën, për mbar trojet shqiptare. Dhe kontaktua me zonjën Iqbale Berisha Hududi, e cila është drejtoresha e institutit, dhe vetë ajo më shtyu ose më cyti që këtë punë që kisha nisur me përkthimet ta publikonim në një formë libri. Dhe jam shumë i kënaqur, jam shumë i nderuar dhe nuk e meritoj këtë vlerësim që ma kanë dhënë, po Naim Frashëri meriton. Etnomuzikologu shqiptar mes tjerash na tregon se gjatë kësaj kohe është i ftuar edhe në evenimente të tjera. Njëri prej tyre do t'jetë edhe në Tetov, duke punuar kështu që të gjithë trojet tona të bëhen bashkë për evenimente të tilla kulturore. Po, 4 ditë mbas evenimentit në Prishtinë jam i ftuar në Tetov për një eveniment të ngjajshëm, ku do të promovohet libri me 12 poezitë shpirtërore të Frashit në rrethin letrar dhe intelektual të Tetovës, dhe me një performancë si kjo në Prishtinë. Dhe shpresoj që të bëhet edhe në Tiranë, ama ka një shprehje të bukur franceze që thot nul prophète dans son pays, shqip, asnjëri nuk është profet në vendin e tij. Pranëherë nga disa gjëra janë më kollaj kur nuk je në vendin tënd sesa kur je në vendin tënd, po në Tiranë sigurisht do bëhet. Të doja shumë që Naim Frashëri të vinte midis nesh dhe të dëgjonte. Kam 20 vite në Paris. Kam mrekulli, por nuk e ka këtë historinë tonë dhe nuk do ta ketë kurrë, se ka një histori tjetër, shumë të bukur. Shumë interesante që duhet ta njihni të gjithë. Dhe është padrejti që sot e kësaj dite nuk ju lënë të shkoni. Kërkoni drejtën tuaj, por kërkoni me dashuri, kërkoni me paqe, me kulturë. Vlerësoni figurat tuaja. Edhe drejtoresha e institutit Zonja Huduti u shpreh kënaqur për bashkëpunimin që kishin arritur të bënin me artistin tradicional Enris Qinami. Pasi që Instituti Kërkimor Ndërkombëtar Naim Frashëri këto evenimente, këto programe, këto recitale, këto punë kulturore artistike i ka të përditshme, kështu që nuk kemi pasur ndonjë vështërsi, e posaçërisht kur është në pyetje një artist tradicional, një etnomuzikolog dhe një njeri që ka një bagazh shumë të madh. Prandaj nuk kemi pas as pak vështërsi dhe është nderë dhe fisnikri për neve që kemi njerëz nga tërë bota të cilët dëshirojnë të promovojnë veprat e tyre
në vërtet krimtarit e tyre, mirë po krimtarit që përkojnë, që lidhen me frymëzimin nga ina infrashri, duke i modifikuar ato në një farë mënyre, po mos, duke mos dalë prej originalitetit, përmes artit, muzikës, pikturimit, poezis, prozës, besojmë edhe dramës një ditë, pse jo. Prandaj, ne nuk njohim vështërsi, sepse e dim që puna është e jonja, po suksesi është nga vetë i lartësuari. Është kjo evenimenti i parë që është mbajt pikërisht pas një periude kohë gjatë vështirë me COVID-19? Po, me COVID, pas kësaj situatës pandemike, është eveniment i parë, mirë po ne kemi bo edhe evenimente tjera kulturore, ku janë promovuar gjithashtu librim Eja Shpejt në Bibliotekën Kombëtare, dhe a i ka qenë pra një prej evenimenteve madhështore, ku ka qenë edhe promovimi institutit, promovimi i një libri shumë të njohtur filozofik, Shtegu Elekuencës, dhe ndërkohë kam shfrytzuar rastin, pasi që jam drejtoreshe institutit në infrashëri, kam shfrytzuar rastin që ta promovoj edhe librin tim Eja Shpejt. Mundohemi që COVID-19 ta kalojmë, pse jo, edhe me aktivitete kulturore, sepse njeri u ka nevoj për një relaks shpirtëror, për një fjalë të ëmbël, e sidomos kur janë pyetje fjalët e Naim Frashërit të madhe. Jemi tek Naim Frashëri, çfarë presim nga aktiviteti juaj sotit? E dim që në Kosovën tonë të dashur gjithkush e ka në zemër, sidomos poezitë e Naim Frashërit, edhe i ruaj me shumë fanatizëm. Shikoni, poezitë e Naim Frashërit nuk njohin as limit, janë metafizik, nuk njohin as kohë, janë metahistorik, mbesoni. Nëse ne kemi realizuar edhe një projekt nga Komuna e Prishtinës, Zotri Shpenda Ahmeti na ka financuar një projekt shumë të mirë, qyteti urban me fraza naimiane. Dhe ne kemi vrejtë se ato fraza nga komplet veprimtaria e Naim Frashërit, kemi nxjerr fjalë, thënje të urta, edhe kemi pa që sot, pas 100 e më shumë viteve, ato fjalë të urta i lexojmë sot, ato janë shumë motivuese. Prandaj mund të kooperohen me kohën, me vendin, prandaj kemi pat udhës pse edhe pasi që Naim Frashëri ka përkthyer novelat e Molierit. Prandaj pse edhe jo e kemi lutë Zotëri Enris që namin që të na mundësoj që të na përkthej në gjuhën franceze, sepse, shikoni, ne Gjermanin e njofim prej Volterit, prej Wolfgang Goethes, pse mos ta njofim bota Shqiptarin prej Naim Frashërit, prej Fanolit apo të tjerë. Besoj që ju si drejtoreshë çdo ditë hasni në kërkesa të ndryshme nga artistët të fushave të ndryshme, etnomuzikologët të tjerë, po cili është elementi që ju lam bresën nga Zotri Ernis që pikrisht vendosë të bashkëpunoni dhe të bëni një eveniment të tjilë kulturor? Puna me zotërion profesor Enris Qinamin na erdhi, si të themi, si vetë vetiu. Unë jam shok në Facebook me zotërion Qëmoti dhe ajo, si të themi, ajo thurja e kulturës tonë shqiptare me modernen, me francezen, disi kryuan si një qilim të kulturash. Dhe thash, a do të jeni të pëlqimit që ne ta hapim një deg në Paris, sepse në Izmir jemi duke punuar që Institutin Naim Frashëri të ketë një deg në Paris, një e kemi në Tiran, në realitet në Izmir në Turqi, një e kemi në Tiran, dhe i ofrova Zotëri Enrisi, thash, pse mos ta hapim edhe në Paris, na njofin edhe Franca kulturën tonë shqiptare. Dhe kështu që tha po, po e hapim, dhe po i përkthejmë disa poezi, bile, pasi që jemi në ngushtesa financiare, 80% e projektit e ka pagu veten Ris Qinami. Na i falenderojmë se edhe ata nuk i kanë, kome dit, ekstra kushte, mirë po shtypin e librit gjitha, neve veç ja kemi dhuru punën tonë vullnetare. Asgjë tjetër. Është
mirë kur bëhen bashkë njerëzit cilët kanë kauza të mira dhe për t'i shruar përpara. Realisht, tashmë ju po punoni edhe t'jeni si ambasador, sepse gjithmonë kjo fushë është fusha e kulturës, arti, gjithmonë është një ambasador i mirë për vendin tonë. Po, edhe unë mendoj ashtu, ne duhet ta përfaqësojmë. Do më thënë, ne jemi në kyqe të vendeve bashkimit evropian, vendeve atlantike, por më besoni që shumë a shumë neve do të na vlerësoj bota nëse ne i paraqitemi botës me vlerat tona kombëtare, tradicionale, etiko-morale, edhe prej modernizmit 90% që është i mirëseardhur dhe ne jemi të nevojshëm. Mirë po, nëse ne nuk na vlerëson dikush me vlerat tona tradicionale, e që më vjen mirë që tha zotëri Enrisi, jo që na vlerësojnë populli francez, po ata na mbi vlerësojnë dhe i, si me thënë, i frymëzojnë rinin e tyre. Shikoni, një emigrant, një i huaj është bërë vendas i Francës dhe ende vazhdon të promovoj kulturën e vetë shqiptare, për arsye se ka vlera, ka vlera. Çdo gjë që ka vlerë nuk njeh as kohë, as vend, as ku ta dion që atë. Sonja Iqbalë, unë të falenderoj shumë, të uroj që evenimenti i sotit shkoj ashtu si që ju e keni planifikuar edhe realisht faleminderit që edhe gjeneratave të reja po jepni mundësi të mësoni më shumë rreth gjithatyre. Unë falenderoj përzemërsisht Dasma TV, gjithashtu edhe juve e nderuara zonja Nora, zonjusha zonja njësoj, që keni qenë shumë ambicioze për me nëndje këtë eveniment, edhe me të vërtet, urojtë zotit ju shpërblej. Njërin nga Shqipëria e tjetra nga Kosova, u bën bashkë që qiriu të nëjnë frashërit, t'i japin dritë e jetë.